Dulle ka të kesh. Kam dy fjallës që me ti thonë. Lam të mirë për gjithmonë. Rëto, rëto edhe pak, rëto. Rëto se s'po të shumë. Qa patët ju të dy tani? Ju të dy qa patët? Shko me më një vaj. U ka për te ishat e grejkët dhe ke tuta, tuta. Po, po, prova, pse e prish e provën? I tha shka e rezultat? Pse e prish provën? Se prisha, se prisha. A erdhe të shqu gjoj e tutat? S'pat refuzim klienti, sen, nuk tha sen. Nuk tha që e prish e provën. Po, e prish e prish. E po të më kop. E prish e prish. Përsot e po këcenti. Po, normal. A dhe i sot qasi ke thonë? Qasi ke thonë? Apo t'jo veki? Se pja prish gjumin sot atë, sa kërëm e flekë. Apo t'dhime ta, apo t'dhime ta, ajte ishe palon sot. Ma shqit po, ma zhite i qatë. Ajte ishe palon sot. E pa pastër, ajte ishe që të e? Hera pare funi qatë. Qka gjetja, arë ndashti për një minuta, për një minuta. Po, po, hamon i tjanë. Apo t'kesh atë. Ski drejt mja prish gjumin. Ski drejt, ku e mërë ti e drejt mja prish sotës? Kusht të dha drejt ti? Vetja. Para 5 minut, 2 ore, folem dritët kutore, cko me bala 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 bati. Prime. Mi mledh ketë, aty mja prish sotës gjumin. Po, a? Po, ja prishe, ja prishe gjumin. A, ja prishe? Po, ja prishe. Qa me bot tasha? Qa me bot, kalzaj unë e njësë ty qka të bëj, ku të flejsh. Veç që dikon ditën të flej, veç që ditën të flej, e është ashtë të flej, dritët jo nëjë, kësta prishin gjumin, a ditën ku që të flej, të flej, hec, hec, rritu edhe pak, hec. A i nuk e kari... Suadës ti që tu si bi suadës, po e di, e di. Të që kë gishti suadës, suadës. Kësë mërzit me ty. Jo, suadës të që kë gishti si bi, suadët që ty, dil kok me kok me suadën, suadët që ty, dil, suadët që ty, Të ngova me, të ngova me, nësë kemi lakë. E ka kini qitë këtë vajnë përësa? Kaqë, zoti menagjer, po merë fjallë të mje dhe për shpërdëronë, të lutë, u gretë. Kush, së menagjeri kjo? Po pi baj me ne, të lutë e për shpërdëronë fjallë të mje. Që për të këmë di poshtë? Oj, Lola, se u zërë tash? Ta preshën gjumin, a? Falj, falj. Së që a funit. Ato atë në bateria ta. Nëmë dhe qëtë është pare funit që suadën se prishë gjumë. Preve. Suadën s'ki nevoj me ma prikë. Pikën e dopë të s'ki nevoj me ma prikë. A, e di par pikë e dopë. Pikë e dopë të për mu. Normal, e këmë e mbrojt. E këna poe. Gjdo sërë këmë e mbrojt. E këna poe. Ti suadit kush i gjuhet me mu e ko luftë. Qëta shkoj e gjuna? Qa bëdën? Prova, si mos qenë dhe në të ku që ty e shë... Kur drit, kur bëhet drit, thuj. Shko, e jo, po këtu më thëtë shka, atë janë shkesi. Shko, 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 shko. Si jam thuj kunder regulare të përdo tjilë. Tutesh, tutesh, normal, ja ki frikën suatës. Jo që të më thuj, po tutna, po tutna, qa me vatash, po tutna. Ja ki frikën suatës. Amo jo suatës, do mës të fjetjes. Suatës ja ki frikën ti. Ti frika ma mada suatë, ku në shtorja ma fort për ty o suatë. Jo, jo, jo. Dyjave ja ki frikën. Në dhe sotës edhe mirës. Po, po, po. Dem! Ja ka frikën, që me bata, shu ne prave... Ja ka frikën, kërkujna të sotës. Sotës suada këtu zdel, ku ne e ma. Suada nuk këmë majtë. A, ti ki me majtë. E ma publiki. Publiki, jo ti. Po, ajte, ti bënja një sen, suadës edhe të marrë ti publiku. Balajte. Që bënja një sen edhe të marrë publiku? Jo, jo, s'mon, po dinin, s'mon kjo. Kjo andër se shë dinin me këtu. Kështa, andër t'i zhga andër qëti? Nga ndër vetje. Ato fjallet tua si manas... A tu ka prish qefi që së bona me shokin të na? Suada dhe mira miret me ty. Tu ka prish qefi që së bona me shokin të na? Dyat miret me ty. Suada miret me ty në gjumë të kanë të munda. Tri vote e mërë suada ti njojme. Po, që jo, që ata dule adet e kotër ta, aja dule e funda, vëdim me zdeve. E kanë dikure treta ma roja një gratë. Ta ullin pak të ore. Po, ta një dalje pora, qështë. Dole, ike. Edhe tjetërër ki mu shdu ketë. Ani se po. Që t'nisi që shtu me nga cmu suadën ki mu shduk. Oh. Ki mu shduk, seriosisht e kam. Po, po. Ja do të shovin ty, qavin do dalë. Ne, sërën e vesmejme të vekur shvirtu. Mërë, vete mërë t'mortë, Allah dik mërë. Ti me suadën... Se jena menimi, o, balj! Me suadën... Gëm ti mu! Jo, jo, suadën... Gëm mërë ti mu, ti jena menim vetë. Edhe qka? O, suadën e mbroj. Suadën e mbroj. O, qka mbroj, mërë, mbroj e vetën, mërë. Suadën e në mbrojt. Aj, zëtë në rujtë, zëtë në rujtë.
Je në minim vet, s'ki nevoj me mbrojt kërkanesh. Normal. Normal. Suada është e furt. Tez e furt. Suada e furt. Po, po. Ta ka palu shpesh. Kur? Shpesh. Kur? Çdo herë. Edhe nesër ka me ta palu. A, në nesër, unë e veç me juve dheve ku u merë kismet. Merë, merë. Merë, ta qëtë ti u marë. Masi po ki qëtë. Jo, s'kam qëtë. Jo. Po qëtë. Po lidhje. Pikën teme. O, din. Jo, thuje pse. Se ja prishë gjumin suadës, s'ka drejt këmi ja prishë gjumin suadës. Po lebro, zaven zboba, si jeti për këtë mapet, bre. Jam, si jam, s'ka drejt mi ja prishë. Zaven zboba në gjumë, kese po. Ma mërë, mos mërë. Zaven zboba në gjumë, se gjithmonë, nuk ishe sene. Qa me bëhënë? Që zbesoja si gjohënë. Qa do të sushti zbesoj? Qa do të sushti unë zbesoj ty? Po mos beso. Pse me të besu? A ke bo veten me të besu? Ti besimin te vetja jote. A ke bo veten me të besu? Ti sa ti se besa vas veten, sa ja ke. Os ti us besoj unë. Ne sa menaxher. Pasha zotën ti thema kam, ti thema më të. Moj. Na vaj bla, po i nam për çes edukimi për zotën, nuk kemë asha me bon. Kom, ju kom thon. Haj me det haj. Oj kiçe. Ndjes, gabim. E bëra pa vedije. E bëra pa vedije. Eno, veqyre. Haj, kuku, ku meta i varë? Haj varë, fardhumë si. Haj, kuku, haj. Unë e tu, vesh. Lera, haj, kuku, vazhdo. Se s'po shkojmë i këshirë tjerë, ta janë të flajtë, të po shkojmë, po më gjujtë e muë. Sa të më të besu? E, ka mikrofonë të fishtu. Vë stash të të pjellë, i pa. Ka të lonë, kur të e... Ullë, të ashtë 4 shtalash për se. A e shnumër të tjera dhe... Po, se nesër kalzaj dhe tjerë. Kalzaj dhe nesër. Po ka problemi kë kjo, se ndo e kërë të tokë, i thashtë të pare, i thashtë të të bëjnë najtë. E ku kalzu në vetën të fillime? Po ka për taj njësë, ka për natër provë. Por zëtë në lartë, qështu që? Ka me natër provë. Nërmaj, si më kone gatshme. Ku më posë nevoj për ndimë. Spati qa me bë, për me u... E, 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 60% ma ja buxheti. Po kopesh me mua. Nuk ka çështë buxheti. Ata tjetër den. A është ta jap. Se s'bona veçën e zhurmë kjo. Fakt, kamera. Ne grekut kemi konfidencë të tjera, ta them unë s'vend dot serioze me grekun, nuk je turist. Se kam rilaka të tjera. Doni më mësu more vllo. Jo, mirë, është shpirti i mirë. Po me ty us mundem dot të shoh si turist. Doni më mësu more. Të shoh si grek si atë. O, doni më mësu kiçe. Duje lojën. Sinqerisht po. Edhe për mua. Shonë nëse të mua fuana i shon prezantove ti si kalzaj. Arroni për YouTube. Pa shumë prezentove ti se sa unë. Po mirë dhe. Hej, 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 mirë dhe. Ta këposim dinin e nesë. E këput vetë ajo, s'ka nevoj ti bashkuashti. E di, shakjeti më. Dinin e ka... Dinin e ka... Dinin e ka...